Gusli. Kapitulli 1. Marrja vdes para marrjes së guslit. Aishja radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit a.s. tregon se sa herë që pejgamberi a.s. merrte gusl, pasi ishte bërë gjunub, ai gjithnjë fillonte duke larë duart, pastaj merrte avdes si ai që merrte për faljen e namazit. Pastaj do t'i fuste gishtat në enën me ujë dhe me ta do t'i shpupuriste rrënjët e flokëve. Pas kësaj do t'i hidhte në kokë 3 grushta me ujë dhe pastaj do t'i hidhte ujë gjithë trupit të tij. Mejmuna radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit a.s. tregon: I dërguari i Allahut mori avdes si ai që merrte për falje të namazit, por këmbët nuk i lau. Lau vendet e turpshme, pastaj hodhi ujë duke larë gjithë trupin. Pas kësaj ndroi vend dhe lau këmbët. Dhe kjo ishte mënyra se si ai merrte guslin e gjunubit. Kapitulli 2. Larja e burrit bashkë me gruan e vet. Aishja radiallahu anha tregon: Unë dhe pejgamberi a.s. laheshim për gusl duke marrë ujë të dy nga e njëjta enë si qyp e quajtur farak. Kapitulli 3. Marrja gusl me një sa ujë, rreth 3 litra. Ebu Selame tregon: Unë dhe vëllai i Aishës radiallahu anha shkuam tek ajo dhe i vëllai e pyeti atë për guslin e pejgamberit a.s. Kështu ajo mori një enë me rreth një sa me ujë dhe hyri të marrë gusl duke filluar të hedh ujë në kokë. Me saj dhe pyetësit nuk kishte mundësi shikimi, pasi ndërmjet tyre kishte pengesë. Gjabiri radiallahu anhu tregon se një burr e pyeti për guslin. Gjabiri radiallahu anhu i tha: Një sa ujë të mjafton. Burri i tha: Aq mua nuk më mjafton. Gjabiri u përgjigj: Një sa i mjafton të një njeriu i cili kishte flok më tepër se ti dhe ishte më i mirë se ti, pra pejgamberit a.s. Pastaj ai Gjabiri veshi robën dhe priu në falje të namazit. Kapitulli 4. Hedhja e ujit në kokë 3 herë. Gjubejri radiallahu anhu tregon: Një herë i dërguari i Allahut tha: Sa për mua, unë hedh ujë në kokë 3 herë kur marr gusl dhe tregoj me të 2 duart e tij. Kapitulli 5. Lyerja me erë të mirë gjatë marrjes së guslit. Aishja radiallahu anha tregon: Sa herë që pejgamberi a.s. merrte gusl pas gjenabes, ai kërkonte ndonjë erë të mirë, si për shembull hilabin, një lloj parfumi. Pasi e vinte në dorë, fillonte të fërkonte me të anën e djathtë të kokës, pastaj anën e majtë dhe me të 2 duart fërkonte mesin e saj. Kapitulli 6. Përsëritja e marrëdhënieve me bashkëshorten. Aishja radiallahu anha tregon se ajo e lyente gjithnjë me erë të mirë të dërguarin e Allahut, dhe ai i vizitonte edhe bashkëshortet e tjera, pastaj në mëngjes vishte ihramin, ndërsa vazhdonte t'i vinte erë mirë. Enes ibn Maliku radiallahu anhu tregon: Pejgamberi a.s. shkonte me të gjitha bashkëshortet e tij me radhë brenda një ditë nate. Ato ishin 11, në një citim tjetër 9 gra. Treguesi i dytë e pyet Enesin duke i thënë: A kishte pejgamberi a.s. aq fuqi për këtë? Enesi tha:
Ne thoshim se pejgamberit a.s. I ishte dhuruar sa fuqia e 30 burrave. Kapitulli 7. Lyerja me erë të mirë para guslit, ndërsa era mund të ndjehet edhe pas larjes. Aisha radiallahu anha tregon: më duket sikur po shoh edhe tani shkëlqimin e parfumit në vijën e ndarjes së flokëve të kokës së pejgamberit a.s. ndërsa ishte muhrim në ihram. Ajo e parfumosi atë para se ai të hynte në gjendjen e ihramit. Kapitulli 8. Lagja e plotë e flokëve gjatë marrjes së guslit. Aisha radiallahu anha tregon: sa herë që i dërguari Allahut merrte gusl prej gjenabes, ai në fillim lante duart, pastaj merrte avdes si për faljen e namazit. Pastaj lante të gjithë trupin, i fërkonte mirë flokët me duar, derisa të bindej se ishte lagur e gjithë lëkura e kokës, dhe pastaj hidhte ujë 3 herë, ndërsa pas kësaj lante pjesën tjetër të trupit. Kapitulli 9. Kur dikush kujtohet në xhami se është gjunub, duhet të dalë ashtu siç është dhe të shkojë të marrë gusl dhe jo të marrë tejemum. Ebu Hurejre radiallahu anhu tregon: njëherë u bë ikameti e thirrja për fillimin e namazit për namaz dhe rreshtat u rregulluan drejt për falje. Atëherë i dërguari Allahut hyri tek ne në xhami për të na prirë në namaz. Sapo u vendos në vendin e tij për falje, ju kujtua se kishte qenë gjunub dhe na tha që të qëndronim në vendet tona, ndërsa ju kthye përsëri në shtëpi dhe u la duke marrë gusl. Pastaj ai doli prapë tek ne, ndërsa nga koka i pikonte ujë, thirri tekbirin e fillimit të namazit dhe ne të gjithë falëm namazin me të. Kapitulli 10. Larja lakuriq dhe vetëm në një vend të mbyllur. Ebu Hurejre radiallahu anhu tregon se pejgamberi a.s. ka thënë: Beni Israilet laheshin të zhveshur plotësisht të gjithë bashk, duke vështruar tek njëri tjetri, ndërsa Musa a.s. lahej vetëm. Ata thanë: për Allah, asgjë nuk e pengon Musa a.s. të lahet bashkë me ne, veç se ai ka sëmundjen e herdheve. Kështu, një ditë Musa a.s. shkoi për t'u larë dhe vuri rrobat mbi një gur, por kur gurja mbathi bashkë me rrobat e tij. Atëherë Musa a.s. doli me njëherë dhe e ndoqi atë duke e thirrur: rrobat e mia o gur, rrobat e mia o gur, derisa atë e panë Beni Israilit dhe thanë: për Allah, Musai nuk ka asnjë tëmet në trupin e tij. Musa i mori rrobat e veta dhe filloi të rrahë gurin. Ebu Hurejre shtoi: për Allah, akoma gjenden 6-7 shenja në gur nga ajo rrahje e tmerrshme. Ebu Hurejre radiallahu anhu tregon se pejgamberi a.s. ka thënë: ndërsa pejgamberi Ejub a.s. po lahej i zhveshur, ati filluan t'i bie në trup karkaleca të artë. Ejubi a.s. filloi t'i mblidhte në rrobën e tij. Atëherë Zoti i thirrri atij: o Ejub, a nuk të kam dhënë ty aq sa të mos kesh nevojë për ta? Ejubi a.s. ju përgjigj: po, vërtet, për fuqinë dhe lavdinë tënde, por unë nuk ngopem dot me mirësitë dhe begatitë tua. Kapitulli 11. Duhet të mbrohesh e të veçohesh nga njerëzit e të mos shihesh prej tyre kur merr gusl. Hani radiallahu anha, e bia e Ebu Talibit, halla e pejgamberit a.s. tregon: shkova tek i dërguari Allahut vitin e çlirimit të Mekës
vitin e 10 hijri dhe e gjeta duke u larë, ndërsa Fatimja e bia po e mbulonte me perde dhe nuk shihej. Kur dëgjoi zërin tim, ai pyeti: "Kush është?" Unë i thash: "Jam unë, Hani." Kapitulli 12. Për djersën e njeriut gjunub dhe se besimtari kur nuk bëhet i papastër. Ebu Hurejra radiallahu anhu tregon: Pejgamberi a.s. më takoi njëherë në një rrugë të Medinas, por unë isha gjunub, kështu që ju shmanga ati dhe shkova të lahem, pastaj u ktheva përsëri tek ai. Kur e takova më tha: "Ku ishe o Ebu Hurejra?" Unë ju përgjigja: "Qesh gjunub dhe nuk më pëlqente që të ulesha me ty duke qenë i papastruar, pa marrë gusël." Ndërsa pejgamberi a.s. tha: "Subhanallah, besimtari kur nuk bëhet i papastër." Kapitulli 13. Ai që është gjunub mund të flej pa marrë gusël në qoftë se merr avdes. Tregon Ibn Umeri radiallahu anhu se Umeri radiallahu anhu babai i tij e pyeti të dërguarin e Allahut: "A mundet që ndonjëri nga ne të flej duke qenë gjunub?" Ai tha: "Po, në qoftë se ai merr avdes, le të flej edhe duke qenë gjunub." Kapitulli 14. Kur takohen dy organet gjenitale të burrit dhe të gruas gjatë marrëdhënies intime. Ebu Hurejre radiallahu anhu tregon se pejgamberi a.s. ka thënë: "Në qoftë se burri ulet mes 4 gjymtyrve të gruas dhe pastaj kryen marrëdhënie me të, sekretojnë ose jo, atëherë vërtet që gusli për ta bëhet i detyruar."